Qysh lutni për rinin e qëti veni atë? Qysh lutni? Bani sinqert tek Allahu e keni me pa ku është tema jona. Natën më qu, për shembull. Që unë për bëni pyetja. Sa minuta, maksimumi, një toni e lutë për familjen tonë? Për babën, nonën, vllahën, agjen, sa minuta? Që këve minuta për të flasë për çështjen më madhore të shpëtimit të njerëzve më të dashur tu apo. Apo, se s'u guxoj me vetë sa orë. Apo. Për shembull, a bëva kia gjys ore natën veç për popull të më lutë, o Allah o zaj, o Allah rinin, o Allah rinin, o Allah rinin, a gjonë dikun të shkë. Që kjo dëmshëria, që kjo është ibadete që të bënë me konë me dëmshëria. Sa është lutë pejgamber sa thë? Që ka vëzni? Ka dalë në Bedër me njerëz më të mirë, mu ballafaqu me njerëz më të këqij. Apo? Në Bedër me njerëz më të mirë ka dalë, me u ballafaqu me njerëz më të këqij. Qysh ka bu doa? I ka që duhet e beri gjybja e që t'ja gjybën për mija. O, Zot, nëse që taj s'ka adurim, qëfar dëmshërije për qëta besimtare qëdishme. Dirësa Ebu Bekri i ka thonë, kefake munashedet e ke rabbek, mjaft e lutë e Zotin se Zoti ka me ta zbatu premtimin. Ebu Bekri për dhe të pejgamberit e sa, shumë lutë e mo! Për çka? Për 315 vetë në Bedër. A ne në vëzër, që kjo është adojmë që ne adojmë? Adojmë aktiv, funksional, dëmshëri, përpjekje vazhdueshme. Po jo adojmë që përdhen arrogancë, inferioritet, ftofsi, apo izolim, ja. Adojmë e cilë të bën aktiv, apo.